Karaj. Mendoj që ju futi tani në përplasje me komunitetet. Ju sigur keni shkuar mirë. Ne shkojmë mirë, edhe do të shkojmë mirë. Ma gjej pak atë video në Paris të komunitetet fetare shqiptare. Pra ne ndurim ne mos e shkojmë mirë. Kemi bindur. Është palaçi apo çik? Për këtë jemi bindur. Tani ne kemi dhënë një model, të cilin ju dëshirojmë edhe që ta hapni tani. Shqipëria ka dhënë atë model përpara gjithë botës, edhe ne lavdërohemi me këtë, dhe kjo është ndërtuar nga këta klerik, nga këta njerëz të urtë, cilët kanë ditur të ulen dhe të gjejnë pikat e përbashkëta. Kjo është ajo e cila nuk duhet cënuar, nëse është ndërtuar në këtë mënyrë, e cila është shoqëruar pastaj edhe me studime akademike, edhe me hapat të tjerë të mëtejshëm, dhe këto janë duke u zhvilluar në zhvillim e sipër, kjo vjen pastaj si një të themi rrufe në qiell të hapur që është pak sa i pa shpjeguar për momentin. Ne ende detajet nuk i dim, edhe po spekulojmë mbase element të ndryshëm në lidhje me çështjen. Besoj që në ditët në vijim me një dialog më të afërt do të kemi sqarime më të detajuar. Edhe ju jeni pak tutur se shoh që s'dini gjë tamam. Topulli krijohet probleme së harmonisë? Patjetër, sepse kjo krijon acarim mes besimtarëve bektashi në radhë parë, që besoj që nuk i është marrë mendimi, madje në informata që kam informata edhe ka pas edhe baballar bektashi të cilët e kanë refuzuar këtë edhe pse nuk kanë bërë publike. Po. Edhe për shumë ai Amerikës, po edhe brenda Shqipërisë, po. Për shembull kanë biles kanë konflikte të brendshme. Përveç kësaj vetë besimtarët bektashi nuk janë konsultuar për këtë, po edhe besimtarët musliman nuk mund ta pranojnë këtë, kështu që favorizimi do krijojë acarime, dhe duke krijuar acarime, do të prishë pikërisht atë lloj bashkëtese të cilën ne kemi për sheku. Dhe ka, shiko, nëse i kthemi historisë së Shqipërisë, ka pasur një tendencë për të keqpërdorur komuniteti bektashi. E parë një herë duke thënë që ata janë femë vete. Po të shikosh edhe Velia i tha feja bektashiane. Bektashizmi nuk është fe. Është tarikat po, po. Musliman. Pavarësisht, po them, nëse hym diçka se sa musliman, ajo është çështje e brendshme, çështje e brendshme. Me fjalë për ta futur një për ta konsideruar tarikat, patjetër, po, për ta konsideruar dikë musliman, mjafton të pranohet parimet bazë të Islamit. Pastaj për ta nxjerrë nga Islami është shumë e komplikuar që situata. Nuk kemi një deklarim nga hoxhallarët të Shqipërisë as komunitet musliman që ata nuk janë musliman. Madje komunitet musliman. Kemi, jo, kemi deklarime nga vetë deri nga babai i fundit, baba Reshati, po edhe baba Edmondi që ne jemi musliman. Ata vinë falën, po themin ne babai. Po, nëse mandoj komuniteti bektashian është pavar një ndërryer vetëm, është parasuar në 51-shin mos gaboj. Komunitet ka qenë pjesë e komunitetit musliman, nuk është bërë regjistrim po. Nuk janë femë vete, janë muslimanë. Janë një tarikat, po. Po. Ja, kjo është, ngrija pak zërin. Edhe pse kjo është, i shërben në Ramës, hipokrizisë e Ramës, nuk ka lidhje me harmoninë. Së kishme nevojë për të lojnë gjare, për gjithës e kjo është temë vete. Komunitet. Ajo është, para shkëpqishës. Eci e tyre, për të regovat atas, kishës e probleme një tjetë. I ka përdorë Ramë, për moj ka kishë përdorë. E rëndësishme, është temë vete. Unë, ajo që tha dhe këtu, komuniteti bektashi nuk duhet të keqë përdorë. Dej në fund të baba Reshatit, është prejur që nejme musliman, ma dje Mal Berisha ishë ambasadori e onë, ka deklaruar që ka pasin të në një konferenci është bërë në dhe të reshin në Stambon, në një hotel atje, ka pas tendenci të nëshkruet nga 4 komunitete, pra nga 4 besime fetare, dhe nga 4 komunitete. Dhe ata janë tërhequr më vete dhe janë konsultuar me njëri tjetrin, kanë qenë bektashit, muslimanët dhe katolikët, dhe kanë thonë baba Reshati aty është prehur që... Baba Reshati dhe Hafiz Sabri Koçi. Po, edhe përfaqësuesi katolik si po të shemë. Po, për dy brënda... Dhe ai ka thënë që unë nuk jam musliman, nuk ndikoj për përçarjen e njerëzve, dhe jam absolutisht jashtë kësaj. Kështu që tendenca për t'i shpallur ata në fem vete dhe për t'i bërë ata një fe, madje ka pasur tendenca për t'i shpallur ata fe kombëtare. Po. Ka pasur nga rilindasit për t'i bërë për ta bërë bektashizmin një fe kombëtare si kundrapesh ndaj fes. Po, që vinte ishte ndikim Turqi. Mirë, po për fat mirë nuk janë përdorur bektashit. Nuk kanë ose nuk kanë lejuar ata të keq përdorë. Si duket Rama ka gjetur atë që nuk kanë mundur ta bëjnë fare.